Aisha radiyallahu anha, gruaja e pejgamberit alayhiselam, e ka pas një robresh. Ajo është kanë martuar me një rob i cili e ka pas emrin Mughith, ndërsa kjo e ka pas emrin Berire. Kjo sklavja, robreshja e Aishës radiyallahu anha. Edhe Aisha radiyallahu anha një ditë vendosi me liru këtë sklavën, këtë robreshën, me ia dhon lirin. Shpërblim i madh. Mirë po tash kur ia jep lirin, tash kjo është e lirë më, nuk është sklave. Dallon në pozitë prej burrit vet. Burri hale sklav, hale rob. Edhe kjo vendosur e ka drejtën që mu shkurzu pe ti, dhe tonë s'po du mo me kanë gruje jotja dhe divorcohet. Mas një kohë, në tavaf, tu silë rrës qabës, pejgamber a.s. me agjën e vetë Abbasin, jë nalë dhe pekqyrin një ndodhi që jo ka ndodhë atë mbrana në qabën, tu bu tavaf. Qka bu ndodhë, peshe pejgamber e som që burris i kësaj sklavës, Mughith i pishkën mrapa, grujes vetë po kanë pilutet mi u këthy prap, me u bashku prap, e ka desh shumë, ndërsa gruja s'pe bën hesap hiq. Agja i pejgamberit som Abasi pe e këqyrë dhe po preket pe kësaj, qka është ndodhe dhe i thët pejgamberit e som të tja Rasulullah, a po shetë i qka po shone, a jetu e po qysh po i shkën mrapa, pilutet, pi bën në ligje, e kjo s'po dënë mi u këthy, i thëtë pijam një sonë, po, Allah e peshat, e to, o, gjajem, i thëtë Abasi, e to, i dërgu mi Allahet, a nuk po shkon me ndërmjetësu, a nuk po shkon mi pajtu ata, i thëtë pijam një sonë, po, Allahin, edhe shkon e i afruat, asoj, që maherët ishë robresh, e Aishës, gryës, pijam beta, i sonë, Berires, pi thëtë, oj, Berire, dhe ta nuk pi kthehesh burrit, ta, a peshe që ka po bon mas teje, as po të dhimet, as pi kthehesh. I thot oj dërgumi Allahut, thot aje të murdhnu, aje ka murdhnon, apo këm drejt me zgjedh. I thot pejgamberi e som, jos jam të turnu, veç thot po du më ndërmjetësu, nëse bon që me ju këthy prap, i thot ja e Rasul Allah nuk kam nevoj për të. S'kam dëshirë me ju këthy prap këti burri. Edhe largohet pejgamberi e som, i thot Abbasit miqës vetë, thot po që dit na me dashnijen e madhe që e ka, Mughithi për Berirën, po dhe po më qudit urejtja e Berirës për Mughithin që e ka. Edhe në kësisane pejgamberi, a.s. i ka dhim zemra dhe gjdo kun është mundu që me ofru pejgamberi e som lumëturi, gjdo kun është mundu që me njerëzit mi bo me konë shpirt nishtë munit qetë dhe tërhaqëm. Edhe në qashtjën të dashnis pejgamberi e som kanë dërhy që mi ofru njerëzit me i bashku. E isha Allah në bona neve prej atyre cilë që kudo që të shohim keq, mundohem që me shtri dorën e ndihmesës, mundohem që me kanë njerëz, me i afru njerëzit, me i bashku, me kanë njerëzit me jetu në pashe, e jo, kur i shojmë dikun të jetu mirë, që ka ajo pëndodhë sot, mundohem që për kundrazi, jo me i afru, po mundohem me ja u prish jetën dhe me ja u shkatruat lumëturi që e kanë. Zotin abov për atyre që e pasojmë dhe ndjekim pejgamberin e sëram në gjitha aspektet e jetës. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.